me rastin e përvjetorit të 5 të vrasjes së politikanit serb Oliver Ivanović në pjesën e Mitrovicës së Veriut, kryeministri Albin Kurti lëshoi një video në gjuhën serbe ku e përkujtoi atë, kërkoi drejtësi për do rastit e sidomos dhe vlerësoi edhe kontributin në shoqërinë multietnike kosovare. Por kjo mënyrë e qasjes së kryeministrit i pengoi shumë kë e sidomos familjarët e viktimave të masakrës së prillit të vitit 1999. E pikresh për këtë çështje, kundër këtyre deklarimeve do të organizohet sot një protestë nga ora 12 për të folur për këtë dhe masakrën e këtij prapë të prillit të vitit 1999. E kemi së bashku Tefik Sejdiun, familjar i viktimave të kësaj masakre. Ndërrum, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesë. Fillimisht, pse po e bëni këtë protest, kush janë organizatorët, cilë është qëllimi i protestës? Organizatorët janë fëmija e dëshmurve dhe fëmija e martirëve të luftës. Pse po e bëni këtë protest? Kundër kryeministrit Albin Kurti. Pse po, pse kundër kryeministrit? Çka tha kryeministri që ju po e kundërshtoni? Kryeministri Kurti e qoj në kriminel, me shpallë herro, kjo është marrë për to. Pse kriminal? Se në gjithat vitit 1999, 14 prill, mutër antar dhe 28 shqiptar tjerë, i ka prej, i ka gri. Oliver Ivanović. Pse, si e kujtoni, a keni qenë pjesë e kësaj masakre, kush nga antarët e familjes tuaj kanë vdekur ose janë masakruar në këtë? Baba Ismet Sejdio, Migja Recep Sejdio dhe djale Migjës Recep Mustaf Sejdio. Mustaf Recep Sejdio na falë. Si ka ndodhë kënë gjarëja? Po, mas pare, Oliver Ivanović ka pas kapuqin, këtë pjesën këto. Tana, mas një minuti dy, e ka vënu kapuqin ftyrës komplet. Kjo ka ndodhë në 14 prill, 99. Ku në cëdhën vend, cëdhën lagje, qësh ndodhë këtë këtë, qësh u marën familjarët e juve dhe të tjerët? Ne kemi qenë në lagjën e Kovaqëve, në banes, duke najtë me familje. Ju në adhë forësat paramilitare sërbe, jo të maskum, më kanë qenë me fishek komplet, e kanë pasë për mas Qeqen, këshu ato shajet e Qeqenit, në kanë qitë pi në dërtese, poshë në kanë qitë. Në dërta, mas që në kanë qitë poshë, një ushtarë, paramilitarë, me që keqë të mishë, që të sëptën mishë në këto, në ka hinë kry, ta me një dhe thmive, që kemi qenë aty, mi i gjësë komplet në kry. Dhe në athe ka apet dhe, me thonë po, apet në ike, me thonë ju, apet në sëlmëjke. E thiri Oliver Ivanović, gjonin e mi i gjësë, me gjeshtë, ja ka po, ty, hajde. Gjoli mi që shkoj, ushtre për toke. Në ata dy, kanë qenë 2-3 persona, ka qenë profesori Murat Emine me gjallë. Të shlim, na kemi kujtu që janë thasë të betonit. Kërkoj falje pak, emocione, po në dërta më mas një minut të dë e thiri Migjen me gisht, me kontakt automatit, po jajmë këtë pjesën këto. Unë e gjako më nërë, po e delë Migjes. Gjale Migjes e ka që u kryqë, shuka një shrim për mi, me kontakt e me shkelë, mi kanë më shakë këtë pjesën këto, edhe ati gjako sovereke, komplet gjako i dulë për ftyre, për kreje. Babi me momin kanë qenë në banist, në katën e tretë, banojmë, për me marë do shqem për neve. Ta më në dole dhe babi, edhe babi të ka bo me gisht, a e të ma peja saj dit e 14.39, peri me sot. Kush është taj që ja ka bo me gisht? Oliver Ivanović. Ishte i pamaskuar, kur ja... Jo, njerë ka qenë i pamaskuar, tani i maskuar. Jo e një... E kini njoftë Ivanovićin edhe para luftës, edhe para masakrës? Po. Se e kini ndodhë, kush ka qenë? Unë e kemi qenë, ka qenë edhe sportist, e unë e këmë pasë bapë në referët futbolit, federatës futbolit, në atë kohë, në kemi shqit një tezgë, në falënë, kemi shqit një tezgë, cigare këto, ajo atë ka marë cigare, sa këzë këto, në që ose më lejot me përmenë, për para që kanë qenë ata sa këzat minti, ato qasë një beke merke cigara dhe sa këzat minti. Beke regullesht?
po vikër këtë gjithë ditë. Pas në do një telasha, ka pas në do një problem, ma herët më prindin ju me qenë se edhe ajë sportis pas ka qenë, edhe prindin juaj refer sporti, a ka pas në ajë kontakt që... Jo, në tërta, në atë masakër ka qenë, edhe Oliver, Oliver Ivanovic, Sërçan Kosic edhe Igor Simic, jo deputeti që jo është në listën serbe, po një Igor tjetër. Igor tjetër. Ata janë në Leri. Edhe si ndodhe, tashtë u marën familjarët e ju, si u marën familjarët e ju, ku dërguan, që ka ndodhe? I kemi gjithë mas në 6 mujë dite, në vërë masiv, në fshatin, Vidimreq, në pjesën veriora. Sa persona u gjetën, si u gjetën? Aty ju në gjithë 26 persona, të masakrum, njerësht. Babje ka pas një shajt që të ndorë, që në basa sa shreje, në fotografi që kemi pas të shpia, e kemi vërtetu po që është baba. Të thotë se së është identifikun ndryshe? Ka qenë shumë jo, i... Për stepri masakrum. Të thotë nuk kanë qenë vetëm të vrarë me një plëm, nëse jo, mund të thejmë? Masakrum, po du me të se këshin 24 orë, në atë lagjën atë, ka nejtë kufumat. Është një drejtari shkollës, ka qenë, po jam një nuk po më kujtohet, shkollën me të bajraktare, ka i ka kalu në pjesën anej, kër e ka bërë gjakën pej, ku i kanë vëra aty, te i në rrugën poshtë, te është një furë, te rrejthe, te i gjakët e që atë që u shku, gjakët e i martelve. Ku kriminele kryesor është Oliver Ivanovic. Të thotë... Jesë marsë. Ata i e më vëra në qytet, ato afer, afer, po, afer në dërtesav, afer që atë që banojnë. Afer në dërtesav, me pas i kanë dërgu në një varres... I kanë masakru, tana i kanë dërku varë masiv. Pecej ko që një frances, karabinier, aj i ka gjetë kufumat. Me një ma gjopë që i kanë bojtë ma gjopët. E komunitetet, po. Kje masakër, sa persona kanë qenë atë kur i kanë marë? Cili ka qenë roli Ivanovicit? Se kujtoni, sa vjeqari i një kanë? 14 vjeqarë. 14 vjeqarë. Qka ka pas ndorë Ivanovicis? Po thoni që ka bo me gjeshtë, të tëtë ka pas një pozit të lartë, hierarkike, me thonë ashtu? Ajo kanë kresore. Kresore i qësaj masakre në lagjën e Kovaqëve. Kje ka pas kaftëmatin dorë, i me thika me këto komplet të kanë, i armatosën. Pas asaj masakre e keni taku në dë njëherë prapë, ose para në kotë të luftës Ivanovicin të veshur? Për asaj ditë 14 prindë, në e ma nuk e kemi taku Oliver Ivanovicin. E kur e patë pas luftës që po angazhot politikisht, cili ishte reagimi juaj, familjes tuaj, a keni bodi shka, se e kërku dritës? Po, mami me vlane madhë kanë qenë në gjikatë me dëshmu këndër ti, po në pëtësej ko që jajtë në fazën e parë ka qenë 9 vite i denum. Ato të në e shpallën a petë, ja hekën a këta kuzën, sot Albin Kurti me shpallë, herro, një kriminell, është, unë po dëshiraj që Albin Kurti të jebë një mëndim, ose të tërhejkë fjallën dhe të vjenë në lojshë dhe kovashve të plaka për kujtimore të hejkë atë fjallë. Që ka thonë herro, le të këshyrë, gjemë të ri, mosha më e rejë në 28 vjeqare, ka qenë, ku u masakru, mjereshtu masakru, kjo letë jetë në dërgjegjin e Albin Kurtit. Gjëtë të masakruarët ishin civil? Civil, po, civil. Sot gjendë të një plakat për kujtimore atë dyku me gjasë? Po, e kemi ba një plakat për kujtimore, është vendosë në murën e banesës, po komuna para 2 vite e ka ba një labitarë, në 50 metra në ishin ma poshtë, që sa të pak, po në përmënim të temë ajo labitarë aty nuk e meritanë. Êshtë dveni shumë i vogël,
e meriton një vend mai madh, pak. Se nuk ka siguri. Mund të vini vetë, të shene, është... Sa përkujtohet kjo masakër? Sa e dim të tjerët për këtë masakër? Vetëm ne familjarët dhe kuvendi komunal i Mitrovicës vinë 5 minuta omazhe me bo, ma shumë jo. Na familjarë dalë, ma shumë dalë na familjarët, se që është prezent tjetër kosh. A kanë qenë do njëherë nga nivelli qëndror deputet, ministra, kryeministra? Peceku për herë të parë, vitën e kalum ka qenë edhe presidentja Vjosa Osmani, po për herë të parë që ka qenë për nivelli qëndror, ka qenë Glau Konjuca. Për herë të parë, mas 22 vite, për herë të parë që ka qenë ai prezident. Dhe Vjosa presidentja, Vjosa Osmani, që ka qenë vitin e kalum. Të do të një kanarët e kam përkujtu? Për herë pas 20 vitesh? Pas 20 vitesh. Pse ka ndodhë kjo? Nuk e di. Ndë gjithë të ty në letë jetë. E sot, kur e dëgjut kryeministrin të ato fjalë, që ishte reagimi juaj parë, si e mërët, si e kuptuat, dhe pse me ndoni që ka ndodhë kjo në raportin e kryeministrit, me qenë se ka shumë deputet edhe televizis vëdëndosi që thanë që ka qenë pak sa e ngutër ose të të duhej të ndronë të fjallori, prapë vetë kryetari kuvendit Glau Konjuca në kuvend tha që prapë mbetet Oliver Ivanovic kriminal lufte. Na ka shoku, për besë na ka shoku, jo vetëm ne si familjar, po të gjithë asaj lagjës aty, gjithë shtetit Mitrovicës, na ka shoku. Më atë fjallë. A me ndonën që ka pasë edhe një qasje diplomatike, politike, me qenë se po atë ditë në ditën e përkujtimit të vrasjes, pra për 5 vjetorit, ishte Pala Serbe, Aleksandr Vučić, Bernabe që përkujtuan, e ngritën, e lartësuan, edhe të risa qumë mesaje që sikur Kosova e ka vëratë për. Tërka që kryeministe dolin një farë, mbrojtjet në aspektet politike? Neve që nga ka vëra për zdyti, e ka shpallë hero, është që nga ka prejkë për stepri, zdyti në gjuën serbe, me folë, kjo edhe ma shumë nga ka vëra për vjetore i vrasjes. Po, në pëtsejkë prapë, se për foli për dhinte, një kriminelë, më shpallë, hero, kjo letë jetë në ndërgjegje të Albin Kurtit. Okej, ku vendi, më shumë më majtë, një minuteshë, kanë majtë ato, po nuk vinë Mitrovic, nuk shënë për vjetore e tjera, më majtë homazhë, më të mëdojë, në Reshak, në familjen e Jajasharve, e këto, po, dëshmija po të regonë vetë, nuk ka bëve të Moliveri, po kanë bëve të gjithë kriminelet sërbë. Kriminelet sërbë në gjithë. Dhe të thmine dhe në djepe kanë vra, kriminelet sërbë. E më që u, në kriminel sërbë, me shpallë, hero. Qa do të kërkoni sëtë në protest? Po, s'po di si me të thonë, të... Cëla është moto e protestës? Mos në shkel gjakon tonë. Mos e shkel gjakon e dëshmurëve. Mos e shkel gjakon e martërve. Kjo do të tjetë protest e qëtë, në ratë dëmëjtë. Për sheshit, zërë për azitit, e sheshit Skënderbe, proteste qëtë, shpërsem që të të ketë masë të madhe, kemi punuar për këtë protest. Mendoni që do të delë kryeministri që të sharohet ose të kërkoj edhe faldi nëse kërkoj një? Shpresaj që do të delë. Vetëm nuk e kësha pranu këtë masë, për i kësha thonë si familjar i viktimat civile në rajonin e Mitrovicës, në komunën e Mitrovicës, le gjenë para plakës për kujtimore, atë me kërku falje, jo kështë. Menimi jam është kë, si familjar. Po cilë është mendimi kur shumë, e përmena me herët, që shumë deputetës, aktivist tjerë të vetëvendosjes e pranojnë që paka shumë është ngutër, është egzageruar fjalimi, prapë e mendojnë që Ivanovic ishte kriminal lufte me 9 vite i burgosur. Letjet në dërgjegjën e tina. Së po ti
Shka më thonë, ndërgjit e tina, le tjetë. Kriminalist që tha që do të dëshiroja që kujtimi ti të mbetet i gjallë. Dhe kriminal me mbetet i gjallë? Nuk kam koment. Se kujtoni, tash, a do të mbetet kujtimi i gjallë? Jo. Kujtimi për të i gjallë për ju? Jo. Në kriminal, më met, i gjallë, kurse këta tjerë tonë, më vdekon, kjo është. Si pas menimit, si pas fjalimit kurje, unë mendimi jem është ai kriminal me met i gjallë. 23 një shqiptar, masakrum, me met vdekon, dërgjit e tina lë tjetë. Të vekë falenderit shumë që ndatë këtë rëfim për neve. Qa të themë? Faleminderit për juve për ftesë. Kërkoj falje në ashtë ja. Faleminderit shumë për kohën, edhe ne kërkojmë falje për ndonjë term të përdorur gjatë kësaj interviste, por me qenë se pati edhe rrëfim origjinale emocione, base mund të kemi pasur ndonjë lëshim. Me kaq po përmbyllim edhe këtë intervistë në sytë shtatë, që realizuam së bashku me Tefik Sidium, familjar i 3 viktimave të masakrës prillit 1999 në lagjën e Kovaqeve në Mitrovicë, e cila pra sipas Tefikut është kryer edhe me urdhër të Oliver Ivanovićit. Mirëmbrëmje, faleminderit për kohën.